countdown to Mars continues. The planet. Kjo është sonda më e madhe dhe më e sofistikuar vetë lëvizje deri më sot që do të ulet në planetin Mars. Është një mjet robotik sa një makine zakonshme, e mbushur me kamera, mikrofon, sonda shpimi dhe pajisje laser. Sonda Perseverance ka 6 rrota dhe funksionon me plutonium. Ajo do të shpojë sipërfaqen dhe do të mbledh mostra të vogla, të cilat do të sillen në tokë aty nga viti 2031. Shkencëtarët e NASA-s treguan holësit se si do ta ulin mjetin në sipërfaqen e Marsit më 18 shkurt. NASA e quan procesin e uljes 7 minutat e frikës, gjatë së cilës mjeti i hapësirës do të ngadalësoj shpejtësin nga 20.000 km në orë në një ndalesë të plotë. Ai do të përdorë atmosferën e Marsit, një parashut 70 metra të gjatë dhe një mekanizm manovrimi të quajtur Vinci qellor, që funksionon si një mini raketë dhe që bën të mundur një ulje të butë. Sonda do të ulet në kraterin Jezero, një zonë pa eksploruar, me gurë, shkëmbinj dhe duna. Më shumë se 3 miliard vjet më parë, këtu ka patur një liqen dhe ndoshta shkëmbinjt përmban shenja të ekzistencës së mikrobeve. Krateri Jezero është një vend i mrekullueshëm për shkencën, por nga këndvështrimi i uljes e shoh me rrezik. Është një sfidë e madhe, thot eksperti Alan Chen, që merret me procedurën e zbritjes. Vendi është plot me shkëmbinj të pjerrët që kalojnë përmes zonës së uljes, ka rër, gurë dhe kratere të vegjël. Do të ishte një ditë e keqe nëse i preknim këto gjatë uljes, thot ai. Plani është që NASA dhe Agjencia Evropiane e Hapësirës të lëshojnë një mjet në vitin 2026 për të marrë mostrat e shkëmbinjve, plus një anije që do t'i vendos ato në orbit rreth Marsit. Pastaj një anije tjetër do t'i marrë mostrat për t'i sjellë në tokë. Ato mund të sillen në tokë nga një mision i ardhshëm, i cili do t'i lejojë shkencëtarët t'i analizojnë duke përdorur arsenalin e plotë të laboratorëve toksor, shpjegon shkencëtari i projektit Ken Farley. Gjatë konferencës për shtyp, zëvendës menaxheri i projektit Matt Wallace tregoi një plakë që nderon punonjësit shëndetësor në vijat e para të betejës me koronavirusin në të gjithë botën. Ajo u vendos në mjetin robotik pak kohë para nisjes. Ne po e dërgojmë këtë plakë me krenari në planetin Mars, që njerëzit të kujtojnë se këtu në tokë në vitin 2020 dhe 2021 ekzistonte një komunitet i cili bëri me guxim detyrën e tij, në mënyrë që ne të bënim tonën, tha shkencëtari. Sonda pritet të ulet në planetin Mars më 18 shkurt.